Për cilë Andi Labuti, mirë mëgjesës edhe për zotin Rafik. Mirë mëgjes. Mirë mëgjesi Flavio dhe Olja, si jeni? Jemi shumë mirë, po nga të regohet që po ndodhë me zotin Rafik. Atëherë po, në fakt neve ndodhemi ke zonë e istë 11-orë të rruga Ylber Blybashi, dhe zotin Rafik ka një denoncim që e shqetson për vitesh. Atëherë, zotin Rafik, lutem, në shpjegoni shqetësimin që i keni për vitesh. Mirë mëgjes, se galoni. Unë që omë Refikat Snia, banoj të kë rrugë Ylber Blybashi, kam qysh në vitin 98 që jam të kjo banes ku jam dhe sot e kësha dite. Okay. Këtu është gjysë meti largë banesës tim është një garaj, i cili është jashtë do kushit teknik, urbanistik dhe ligjor. Garaj, kemi bërë... Qa për masa shka kjo garaj di? E garaj është diçka ke 38 metra. Okay. 38 metra katror. E kuptoj, e kuptoj. I ndërtuar abuzivisht? Po, pa tjetër. Êshtë mes të në apsi publike, mes dy palatëve, dy kaqe që jemi neve. Dhe që nga 98, dhe deri më sot, unë s'kam lënë zyrë qeverie, bashkije, me fjalë isë policia në detimoj që ka që mërë para ose i këmë tëja që sot. Po, po. Dhe nga askush nuk kam marrë zgjidhje. Ky që ka bërë këtë garajt, është me letra falso, askush nuk me mundimi të verifikoj, askush nuk me mundimi të shikoj, shpjejme këtë dalë jashtë funksionin nga lakshtia që kryon këtë garajt. Fëmijët më janë, dhe se janë rritu me fjalë më shumë i marë në për spitalin nga lakshtira, kam frikë ta, si me thonë, ta përdor këtë dhomë, sepse edhe dritat i nesë me sigletë. Ambienti ku ju ndodhe një aktualin, zotri, është shtëpia juaj, është një nga dhomat e shpisur? Po, shtëpia ime. Po, po, shtëpia ime. Kjo ndërtesë që jemi këtu, konkretisht është ndërtuar në vitin 70. Oke. Me fjalë, garajin ndërtuar në basë ndërtesës. Po, po, sigur. Me gjithat e asë kush nuk do t'ja di. Si u ka ndonë asë një përgjithja, asë bashkia, asë një? Ore, në bashkia saj që i bëjmë ankes, edhe nda si bandorë, nda që unë vetëm, kanë të vetëm një përgjigje që nuk ka punime në proces. Ishte edhe një përgjigje të rënë nga bashkia që thotë nuk e kemi shitur nëve? Po, s'ky pretendon, i zoti Graci pretendon që sikur ka bler tokë nga bashkia. Mi po unë ka marë përgjigje nga bashkia edhe në 2003-in edhe në 2014-en, ku cilëson që bashkia nuk ka shitur tokë këti personi. Me gjitha te, askush nuk me mundimi që ti verifikoj të leta që i nëzira si kur i ka të sakta. Sa largë, sa është distanca e lejushme? Distanca e lejushme duhet jetë 5 metra nga ndërtim në ndërtim, dhe gjdo 400 gret duhet nga 1 metr, pakte me ligjë. Sa është lakështira, ajo më falë, ndjes, distanca aktuale? Distanca aktuale është 66, vjen 25, vjen 50 e ca, sepse vjen duke ardhe duke, si me fjol nga gjatësia e garajit, vjen duke afrua akumë më te prej. Me centimetre gjithmonë, 66 centimetre, 65, kam dhe 29 dhe 25, nga ana jugore. Sepse to janë të gjitha, të më falësh janë të gjitha, që i kanë zirë një ekspertin nga gjukata. O, sa vite keqëm, që nga 98 keqëm e shme këtë histori, Refik? Që nga 98 mërë me këtë histori unë. Në 98 në bilës doli një vendim i kërëtës e bashkis, nuk për nëzjerë mra kushe qenë kërëta bashkis e skaranci, ku doli vendimi për prishje. Po. Mirë po, dhjes ishe 98 aktu atere dhe jo e ullin gjyja i e në akuto thjeshtës variti dhe kjo pun në loj. Ndërko që në flasim, mund të dalim të këpjesa e garajzit që të marim dhe pamjet e garajzit të afre, kemi një gjitur është. Shpia ka dalja shpërdorimi me sa pëshovën. Pa tjetër, po pa tjetër që ka dalja shpërdorimi. Zotikacija, jeni banori vetëm i prekur ju nga këtë garajz, duke pasur parasysh që nga informacionet të pakten që na keni dërguar, janë edhe disa banor të tjerë që ka njësur njësër peticionesh. Apo jo? Pa tjetër, sepse normalisht më i prekur jam unë, se unë jam katë parë. Po edhe komshit në katin e dytë, kam pas, si me thonë, shumë probleme, sepse nga garajji këtyre, para ca vite që i ka njërë ajdu të brënda. Sigurisht. Shkum dhe në policia të ere, edhe unë, se dhe ke mu unë,
Po, këto polisë Aragon, dy vlla sikur i kanë mbledh me kokra, asnjëri s'ka kapin aty. Kështu që as mora si lloj mase dhe kjo pungeli kështu me fjalë. Ne kuptoj. Të ndërkohë që flasim, lutem dalim nga pjesa e garazhit. Ta shohim mirë, s'ka bën ndonjë kryevepër infrastrukturore, ndonjë gjë që ja vlen që mos të prishet, ndërkohë këto pamjet që po shohin janë të trishta, duket një përpjekje e dëshpëruar e zotit Refik për ta mbajtur në këmbë, për ta merremetuar her pas here këtë shtëpi dhe një nivel lagështire që shkluan çdo lloj boje, çdo lloj merremetimi spektakolare, jo? Hyrën e Samele lagështira. Ndërkohë që ka shumë afër garazhit, dakord, e falenderojmë edhe operatorin. Mirë, ky është. Ta përpiqemi ta kuptojmë strukturën. Ky është ajo çka ka mbetur nga uborri është kjo, në korridorin ngushtë. Atëherë, ja ku ndodhemi tek pjesa e pasme e banesës së zotit Refik dhe ngjitur me banesën e tij është ky garazh këtu. Pra, distanca nuk është si, më fal, ai ka ndërtuar. Ka ndërtuar në obor të shtëpisë, domethënë. Patjetër. Po. Po kush është? Ati është po ti se ndalove dot kur po ndërtonte? Nuk e ndalove dot kur po ndërtonte. Dëgjo, ky e ka ndërtuar pas se të vijë normalisht. Aha. Por gjatë gjithë kohës, për shembull edhe ku kam qenë unë, ky ka bërë ndërtime pa leje. Po, me eshim bashkim bashkjes me të mundimi më ardhë. E kuptoj. Po tani, e quan garazh se mban makina aty, sa duke si godin e... Po, duke si... E rëndom. E tani ka bërë gjyre si godin, me fjallë, si me thonë, dyshim destinacioni pasi loj letre, pasi loj leje, e ka ndyshum me fjallë me kokë vetë, se mban bashki ka pun të qeruma, e kuptoj, se nga smon njëri. Po, mimo, është në i vip kjo, në i gjokë shumë. Pa. Jo, kjo si shduku do jetë kryetar bashkisë, dhe s'ka mundësi. Vërtet është e kjo. Nuk do shë Lalieri që thot Lalieri rikot aty, kjo që ka kryetar bashkije. Cili është apeli juaj, zotë Refik? Cili është kërkesa juaj sot? Dhe një sotë së kuptova. Cili është kërkesa juaj sot? Qëfar kërkoni ju? Unë i bëj një kërkes në daqë bashkisë, në daqë i këmëtës, që të vinë të merë me verifikimin e tyre letrave falsë që ka kjo zotëri dhe ta heqin e vlasëm, ka mytë shpinë. Po në rrasë se kjo nuk ndodhë. Në rrasë se kjo nuk ndodhë, ju thatë që mundi tuaj ka pasë probleme për shkak të lagështirës në dërvite. Po, tani qo se doshtë e jetë nga futi në vetëgjusi, dakor, përshojmë vetëgjusi më së nesër. Kam ku shkojmë modani. Mesaj i qartë kjo, zotë Refik, ju falimderit shumë edhe në vjenë keqë edhe një për kalvarin tuaj. Ju përshëndes. E, jemi Shqipëri, vla, që të bëjmë. Falenderojmë shumë. E përshëndesim zotin Refik që... Thirrje dëshpëruar, po.